Ditët kur monedhat e huaja arritën shkëlqimin e tyre tashmë kanë përfunduar, efektet sezonale kanë nisur të kenë ndikim në kursin e këmbimit. Nga 136 lek që u këmbye 1 euro në fillim të pandemisë në muajin mars, tashmë ajo ka zbritur në nivelin e përvitshëm dhe këmbehet me 123 lek. Sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, që nga data 20 korrike deri më tani, euro ka humbur rreth 1 pikë, ndërkohë rënja më e ndjeshme reflektohet tek dollari. Nga 108 lek që këmbehej në muajin korrik, tashmë ajo ka humbur 4 pikë dhe këmbehet me 104 lek në pikat e këmbimit valutor. E njëjta situatë luhatshme paraqitet edhe tek shitblerja e poundit britanik, i cili këtë të njëjtë është rritur krahasuar me një ditë më parë me 0.44 pikë. Për ekspertët, këto lëkundje në kurs lidhen me sezonin turistik, por ndikim po ashtu ka edhe eurobondi emetuar në muajin qershor. Shtimi euros në qarkullim bën që edhe kërkesa të ulet, duke qenë se kufit këtë sezon janë të mbyllur, e shtetasit tanë nuk mund të levizin për ta shpenzuar atë, dërsa turistët që vinë në vend, përsëri sjellin euro apo një monedh tjetër të huaj. Nga ana tjetër, Banka e Shqipërisë konsideron të qëndrueshëm kursin aktual. Kujtojmë faktin se Banka e Shqipërisë ka ndërhyrë në treg në 27 dhe 30 mars për të frenuar rritjen e monedhës evropiane, duke shitur 20.4 milion euro për të stabilizuar kursin.